Kush të do me të vërtetë, do të bëjë këto 10 gjëra. 1. Do të dëshirojë gjithmonë të të shkruajë, të të telefonojë apo të të shohë. 2. Do të jesh personi i parë që i mungon sapo zgjohet në mëngjes. 3. Do të të pyesë gjithmonë se ku po shkon dhe me kë je, jo për të të kontrolluar, por sepse i intereson për ty. 4. Edhe kur është i zënë, do të gjejë gjithmonë kohë për ty. 5. Do të surprizojë me dhurata të vogla, edhe pa ndonjë arsye të veçantë, vetëm për të parë buzëqeshjen tënde. 6. Do të vërejë detajet e vogla për ty, si ushqimet e tua të preferuara apo si e pi kafen. 7. Do të mbështesë ëndrrat e tua dhe do të të shtyjë të japësh më të mirën nga vetja. 8. Kur të ndihesh keq, do të bëjë gjithçka për të të ngritur humorin. 9. Do të ndihet krenar të të prezantojë me njerëzit që ka për zemër. 10. Do të qëndrojë pranë teje në momentet e mira dhe në ato të vështira, sepse dashuria e vërtetë është pa kushte.